Ось, вот Фарис. Подожди! Подожди, кумлыл сяр, бегу, подожди! Лады! Сады! Исо! Ли, а ты сына кумлыл, сгуту! Борис! Аде! А мах я повели рыб? Ой, кам я твилсен, чов! Исо! Kombat ha, ha, ha. A janë së kovat? Gjitho, ljus, të ho zemën i zjetë, të 13 euro e gjyshëm po ditë me... Kamionit e zjetë. Leqat e zjetë. Ketë instalatin që atë e ko, ullu, ullu, dik, ullu, së rëmë prasëm. Edhe i shqipt. Oho! Oho! Po, bek, ishë po dini, pa i mërdi shqiptor se la. Dhe ti mërdi në veloj, sa ti kemë shtërdru e ko, vla. Gojle më s'ki. Ma mirë në vila. Ose e piket. Dhe më se lakë, po shpirë të në nësë. Po ti ti më ngoj, is. Po është familjen që janë njësë asë e kongës. Kongës. Aso që për kënë në gjërës? Ja, me më shakojnë. E se në shajës. Jo, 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 përse më ka këqit fëlqia ty për në mojë, nuk mojë. Hajde, më shakojnë, më shakojnë. Pasha kryet e nuk nuk mojë. Bre, jo, më këqit ka dalë dzejë me pa ka la ilen. Hajde, për nësja? Rëshdi, nëse dhe gjohë shkanë. Ja, ja, së më shkanë, më zapë. Dhe në shkanë. Ha, është e ti mojmë në të rabuka të kodë. Por, së të njësë janë isë. Nëse se e kemë që të djerë, më zë të bëjë gore. Tyve? Isë nëse të gjohë shkanë. Por, së të. Më se pekej. Me prej dushman, është se vop, me jaqke pe mishin, po në sadok. Me prej dushman, është se vop, me jaqke pe mishin, po në sadok. O anë bina djali janë, vete vene dosja, qyshë pa të shkanë. O Albina t'jali jon, vetë venë dosja, qyshë po të shkon. O në mërsho, trimi jon, kalla delë po në te s'ka qa të ban. O në mërsho, trimi jon, kalla delë po në te s'ka qa të ban. O bajram lë, Kumi njëllon, e në belani, qyshë po t'i shkon. O, pajra mëlla, kumi njëllon, e në belani, qyshë po t'i shkon. O, rrugova, baba jan, ty kanë ceri, s'ka t'shka të ban. O, rrugova, baba jan, Kanë teri s'ka qa në bërë. O hashimo shokon janë, Në pozita qyshe për të shkanë. O hashimo shokon janë, Në pozita qyshe për të shkanë. O që knasëm bre? U knaqëm, qëtë, ej, a shkoj me punu nga i sen se zjerë me të bom, me merë përush, edhe i pjekim qatu. Hajtë të morëm, qatu kohë. Rëpra ma po t'ikon. Rypin pëllës, ja kom po në qoftë kësh i këmërën. Hajtë.